Në lejsh ka njësur faza e pare e shorteut për familjet e prekuran nga tërmeti i 26 nëntorit e 2019. Bëdjetës, 97 familjeve të para ju përcaktua palati dhe apartamenti, ku 39 familje morën apartamente 1 plus 1, 38 familje morën apartamente 2 plus 1 dhe 20 familje përfituan apartamente 3 plus 1. Mes emocion është disa prej banorve përfitues në lagjen beslidhja, shprejnë të lumëtor që më në fund, po kthehen në shtëpitë e tyre. Jemi të kënaqur sepse procesi pati integritet, edhe jemi të kënaqur se po marrim një apartament më të mirë, edhe në kohë me sinqerisht nuk e menduam që do ta mbenim kaq shpejt. Na shon jena short i transparent, edhe faleminderit që në u, u banë më shpi, unë jetoj në Itali. Me të ndrejton jam e knaqur së më ka rëndë propjo ke vëndim që kam qënë, aty ku e kam pas shpintime. E para që jam e knaqur, falem që e morëm e këtë shpia di dikoj vajzështime. Se? Sepse për atë jetë hopë. Unë kam një më dëak në osme, shërësër si në i boni. Në nënkretari bashkisë Ermel Pacaj, të regoj më tej për rreth përqesit, si pas ti familjet e përzgjedhra gjatë ditës së sotme, në të mund të hynë në banesat e tyre të reja, deri në fund të këti viti. Fakt, sot është ditë mirë, sepse janë plot 8 6 familje që mas uh, shumë uh, pritje, mas shumë uh, uh, punve, uh, pas takimeve dinamike që kemi pas, njerës që tërmeti u dërtoj të shpinë, sot zxollën shpinë e tyre shpin tre. Edhe në fakt është dy fish knaqësi në momentin që, që, që e tërheqës shortit, që ndodh që ju bie spija që kanë dash, bën që ju ndodh katit që kanë dash edhe kjo patjetër që na bën na bën të gjithëve krenar për punën e cila e, e, është bërë edhe në fund të po merr po merr frytet e, e cilat ekspozohen në fakt në gëzimin e njerëzve. Ës si datës përcaktuar që të jetë për afër datës 26 nëntor. Kësaj për këtë pjesës, pjesa e, e, e apartamenteve, e pjesës jetëshme patjetër që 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 ose është përfunduar ose është drejt përfundimit në në saksione të vogla, sot atje po bëhet rregullimi i, i ambientit jashtëm edhe nuk diskutohet fare që gjithë këto banor para vitin e ri do ta kalojnë në shpinëri. Procesi i ri ndërtimit në Lezhë jo ja normalisht ndërsa në fillim të vitit ardhshëm, të ardhshëm do të nisë ndërtimi i banesave individuale për të prekurit nga tërmeti.